Njerëz që largohen për shkak të panikut. Mungesa totale e një reagimi institucional vendor në lidhje me ngritjen e moralit të qytetarëve në këto ditë vështira, të pastre në çadra. Është kjo situata që ka shoqëruar natën e së entes në qytetin e Durrësit pas tërmetit vdekje prurës të së martës. Thank you.